Unë zakonisht me gjinin femrore mirë na vesh ton jetën për punë. Ato më thirrin, motrat për vëlla, ato për dasma, shumë pak ka mashkuj që më thirrin. Edhe më thot Elton, këtë kong du kur hyjone, këtë kong du kur prejet tortja. Zakonisht e kom edhe violinën, edhe më kalzeke. Qyto du gjithçysh, në rregull, edhe i shkrujone, laptopin, telefonin e krejt, që mos mi harru. Kur shkoj aty, çdo dasëm e kom kontratën e kthej mbrapa, krejt ato që kam i bë. Edhe kur kjo ka qëllu më pej, a i zëti dasme si rëgovë, si edhin që shikan ata të lidhëm këtë, ata rëgovë, apo, me kapuqa tha, me shka pishtim të pona gjithash, tha pishtim nusen me të pona, thash zëtëri nusen me të pona, nuk mujme shti, se thash nusja ka lyp një kong, thash qëfar konge, thash e ka lyp një kong anglisht për i kalzajene, ju mërë tha, unë jem tha këtu zë qbije, a i së delë, për të mëra kalzu, që më të gua. Tha, a jesë po ma qitë ka kafe njësë e hiqë. Thash, edhe zdojke, nuk më isha morë vesh me to, vitë qështu dojke. Thash, mu po më vjesh shumë keqë. Thash, po une, pa e vetë nusën, thash, a e gjënë tjusë një hiqë. Se une zakonisht i një ata që mi qojnë përët. Shalëzaj, me që ato që komën e punë, qaj që më thirë rezervanin në shku kontratën, në shpujnë folë me krejtë dë një. Shkova të nusja, e fja bojnë nusja ati burit vetë. Se zakonisht janë zvisrës. Tha une shkojnë shpi krejtë, tha une dasme se ma i heqë, a une du më hi me qitë kohën, okej? I kom përzilë disa foto, po shkuj me foto në porë, është arsua pëse jetoj une, është se kom edhe emocion e kur flasë për thmi, jënë dy thmi të mi, prinë cilë e si jeta, është shoqja ime Kosovarja. Resul, une jëmë shumë familjar i mirë, jëmë shumë i lidhën me familjen, në diçka te mase, në është edhe, kom edhe kritika dhe për shëshnije ka njerë, se jëmë ma shumë se sa që duhet. Falemderit. Shoqja jame është një person që mu më bështetë shumë, gjatë gjithë rrugtimit, tim në karrierën të jame më kam bështetë shumë, lirështë mu me thonë të shkon dikush tjetër, nuk kisha mujtë në me konë këtu ku jam, sepse gjithë e din ata që në të martum nëse nuk e kini raport mirë me bashkëshorten, nuk jetës as biznisi, as funksionon lidhja, as familja, dhe më thonë thmija, une nuk jam edhe që i vjetër në mosh, po një sen e di që thmija dojnë që gjithë herë me të pa ty, mu për shamën nga të rast, me më pa të kalu mirë me mamin e tyne. Më thonë, moment kur thmija shojnë prind që kalojnë mirë, aty në të shpi lëllëzën. Okej, fjallë të bukura. Tri fotografi me tre artistë. Pse i ke përzjedhur pikërisht këto? I kom përzjedhë, foto e dytë është s'kom pas rast në asje emision me full për Ryva Kajtazin. Është këngëtarja ime prej vitit 2006, këngëtarja ime në profesion e menagjoj. Dhe më thonë, gjithë suksesi soj, të mirat, të arriturat, gjithë jënë, dhe më thonë, falë punës time, po edhe punës të Ryves, po se i përket dasmave, prej vitit 2006 të me menagjoj Ryve, në konfut në dasma, po ashtu është edhe Lendrit Krasniqi.